edhe për hir të parajgjykimeve dhe të mentalitetit nuk rrëfehen. Ndodh ndryshe në familje brenda dhe ndryshe tregon edhe gruaja jashtë. Pikërisht për hir të parajgjykimit, të opinionit etj etj. Unë jam e sigurt që ka plot familje ku edhe punët ndahen në shtëpi, ku bashorti gatuan shumë më shpesh sesa gruaja tregon në publik. Po. Pikërisht për hir të kësaj, i duket sikur ndoshta sepse do duhet të thyej parajgjykimet edhe do të komentohet nga opinionet e të tjerëve. Besoj që kam dëgjuar shumë raste që tregojnë që me njëra tjetër mund ta thon, po publikisht për shkakun nuk e thon asnjëherë që edhe burrit tyre gatuan fare mirë, madje shpesh herë për shkakun të gatuaj më shumë se sa gruaja. Ka plot raste të tilla. Rasti im për shkakun madje edhe rrëfime, po pra, që është bashkëshorti që gatuan në shtëpi. Ka plot të tilla që edhe në studio për shkakun tek unë kanë pasur atë kurajën për ta thënë dhe e kanë thënë. Kështu që opinioni shkon deri këtu. Sigurisht, pra, po ka fjalën deri këtu fuqia e opinionit, depresioni i opinionit shkon deri këtu, sa edhe nëse gjëja ndodh në shtëpi dhe ti je shumë i lumtur me gruan dhe me familjen tënde duke gatuar, gruaja jote nuk e thot dot jashtë në publik. Ëh, sepse e gjykojnë njerëzit. Po nuk e thot se gjykojnë burrin apo gjykojnë atë. Gjykojnë njerëzit, gjykojnë burrin, pra, sepse burri te ne është ajo figura që na duhet të luftë. Duhet tamam, duhet, domethënë një burri nuk merret me punë grash. E kupton? Ndërkohë që sot për shkakun të gatuarit nuk konsiderohet më punë grash, sa burra ke jetojnë vetëm. Ne nuk kuptojmë një gjë tjetër se shef se kuzhinë janë se pikërisht se nëse burri në shtëpi gatuan gruaja, me siguri ka dhe shumë të tjera. Patjetër është në shtëpi gatuan gruaja dhe le të themi gatimi quhet domen i gruas, ndërkohë që kuzhinierët në për restorante janë gjithë meshkuj. Shefat janë meshkuj, jo se gatuajnë më mirë se sa gratë, por sepse janë fizikisht më të fuqishëm, se është profesion shumë i lodhshëm. Dhe kjo është arsyeja. Që me cilën e shpjegoj. Nëse qenë ka një profesion kaq i lodhshëm, pse të mos gatuaj edhe në shtëpi burri për shembull? Çfarë probleme ka? Jo, gatuajnë, pra, gatuajnë. Kam fjalën pse të mos ishte një domen i burrit, siç është në kuzhinën e një restoranti. Meqë punët e rënda janë të bukura. Sepse i bën shkurt, pra, sepse bën gratë. No, ai e bën në shefi sepse paguhet atje. Në shtëpi ja lë gruas. Do janë vërtet stereotip. Madje shefat në shtëpinë vetë gatuajnë, e diti? Me qipër. Po gatuan gruaja, prapë marrin rrobat. Prapë gatuan gruaja, edhe ata që janë shefa. Po kjo është tjetër gjë, e themi për shaka, sepse ata janë të lodhur. Nuk besoj se është vetëm ky aspekt që e ndërton marrëdhënien edhe vendos kufirin midis barazis ose jo barazis. Pra nuk është kjo që e vendos, por ky është një aspekt mendoj harmonie në qofse gjërat bëhen Patjetër, do të them që sa i fortë është presioni edhe një herë i opinionit, parajgjykimet, gjykimet, edhe rezervohen edhe ato që ndoshta janë një hap përpara në lidhje me këtë situatë, kanë gjetur ato lloj barazie të drejtash, detyrimesh, i kanë ndarë përgjegjësitë për bukurinë e njëri. Ti ke burra për shkak që s'pranojnë që i ndrojnë pelena fëmijëve. Nuk e pranojnë, jo se se bëjnë. Megjithatë, nuk e pranojnë publikisht, dhe jam e sigurt që e bëjnë. E shiko, edhe në këtë drejtim mendoj se gjërat kanë evoluar, kanë ecur sepse dikur, për shembull, ti nuk shikoje një baba me beben në krah, ndërkohë që tani dalin me ato xhep kangurët, i mbajnë me krenari, e hyrin në trend, pra, se dolën ca artikuj nëpër portale dhe thanë sa seksi duken baballarët me fëmijët e vegjël edhe ndolën pastaj. Prandaj që është gjërat kanë evoluar. Pra opinioni i parajgjykimeve u beson që kanë shumë rol. Prandaj është e vështirë, edhe kur gjërat ndodhin nuk thuhen, ndahen. Do të ishin një model shumë i mirë. Me një baba që më shëmbullor, që mamit, fisi im gjithonin është për këdhelura, mami nuk dinte kur të qironte peshkun apo mishin, si ishte babi, gatimin e bënte babi, dhe shumë gjëra të tjera në shtëpi, dhe jam mësuar me atë frymën që një ditë bënte punët vllaj, një ditë bëja punët unë. Të dy jemi super profesionista si në punë dhe në kuzhinë, dhe jemi shumë mirë, nuk është asnjë gjë. Vllai nuk e ka fare për turp në shtëpinë ku është për të bërë punët. Nuk i ndan, ka kohën për të larë enët, i lanë enët, ka kohën për të nderë plaçkat, i ndenë plaçkat, dhe nuk ka asnjë gjë për turp. Dhe ne jemi rritëm atë frymën që turp është vetëm për të vjedhur. Jo për gjë tjetër. Absolutisht.